Pas dëmtimit nga tërmeti 26 nëntorit 2019, Spitali Laçit u klasifikua si një nga objektet me dëmtime të rënda strukturore, ndaj dhe ju nënshtruar i ndërtimit. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu, teksa inspektoi ndërtesën e re, e vendosi theksin te kushtet që do të ofrohen për pacientët. Këtu kemi urgjencën, urgjenca është ndarë me triazhin pediatrik dhe triazhin adult, kemi sallën e mikrokirurgjisë që presim që të vijë edhe shtrati operator për ato ndërhyrjet mikrokirurgjikale, kemi zonën e observimit edhe zonën e kodit kuq ku është pajisur me gjithë sistemet e monitorimit. Kemi gjithashtu edhe ekografin, grafin e re që sapo është instaluar. Kemi poliklinikën dhe jam e kënaqur që spitalit i Kurbinit i shtohen 4.000 specialist. Manastirliu bëri me dije se shumë shpejt spitali do të jetë në funksion të plot, duke ju shërbyer banorëve të zonës.